Gjera bën edhe herë si e ban këto kur rikthehesh pas publicitetit, si rikthehesh. Dhe ja ku jemi rikthyer. Ja ku jemi kthyer në pjesën e dytë të Po programit. prit se s'ka marrë reklama alo. Prit pra se po e them unë. Po, jo, jeni alo në reklama më përnesh. Ah, okay. Jeni alo në reklama, duro. Tada. Ja. Ja ku i kemi një në pjesën e dytë të programit. Pra, nesër mos harroni. Në cilën orë? Se s'ma the skaletën. Se di asun çfarë ore, diku ka darka besoj. Okej, nga darka në Shesh. në shesh. Shesh të kryeqytetit. Luiz Ejlli, një dhe i vetmi, do të performoj përpara të gjithëve në prezantimin tim. Jo, Po jo, shaka. po jo të gjithë është, se mund të jetë na kush edhe fjet, të gjithë vetëm. Nesër në Mos shesh. harroni koncert Nesër në shesh. Të festojmë, të këndojmë. A do vish ti? A do vish ti? Do këndoj. Ku do këndosh ti? Po do vi edhe unë, sigurisht që do. Do vi Kiara nesër në shesh. Po Kiara bën edhe herë si e ban këto kur rikthehesh pas publicitetit, si rikthehesh. Dhe ja ku jemi rikthyer. Ja ku jemi kthyer në pjesën e dytë të Po programit. prit se s'ka marrë reklama alo. Prit pra se po e them unë. Po, jo, jeni alo në reklama më përnesh. Ah, okay. Jeni alo në reklama, duro. Tada. Ja. Ja ku i kemi një në pjesën e dytë të programit. Pra, nesër mos harroni. Në cilën orë? Se s'ma the skaletën. Se di asun çfarë ore, diku ka darka besoj. Okej, nga darka në Shesh. në shesh. Shesh të kryeqytetit. Luiz Ejlli, një dhe i vetmi, do të performoj përpara të gjithëve në prezantimin tim. Jo, Po jo, shaka. po jo të gjithë është, se mund të jetë na kush edhe fjet, të gjithë vetëm. Nesër në Mos shesh. harroni koncert Nesër në shesh. Të festojmë, të këndojmë. A do vish ti? A do vish ti? Do këndoj. Ku do këndosh ti? Po do vi edhe unë, sigurisht që do. Do vi Kiara nesër në shesh. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i Personazh.